Të gjitha do të sqerohen, avash avash. Juli hep dyshime ndaj produksionit, nuk e falenderon në dedikimin e tij. Julian Dede është i përzgjedhur i finalisti i dytë i Big Brother VIP Albania 3, ka qenë bashkë me Egla Cenon Kokmokoke, e cila u shpall fituese këtij edicioni. Aktori shqiptar ka bërë një reagim të gjatë në rrjetet sociale duke përshkruar eksperiencën e tij në këtë format, mjaft të bukur, falendëruar gjithashtu publikun, si dhe duke premtuar në projekte të reja. Përshëndetje zemrat e mia, përshëndetje gjithve, pas një dite pushime ndova të dalë në video dhe t'ju shpreh dy fjalë mirënjohje, falënderimi, konsiderati quani se të doni. Kalova 4 muaj gjysmë të vështirë në Big Brother, të vështirë i them se në fakt kam shijuar pafund, jam kënaqur me të mirët e të këqijat e tij dhe normalisht e të njeriu çdo kush nga ne do të dëshironte që të fitonte. Unë them drejt drejtën jam munduar të tregon sa më shumë gjyra emocione dhe sa më shumë kalkulime për në lojën tjetër. Por jam munduar të jemi matur edhe pse ndonjëherë na ka rëshkitur këmba dhe e kemi tepruar. E gjitha ndodh sepse aty jo vetëm luhet, por edhe jetohet. Në fakt kam bërë të gjitha, kam luajtur, kam qeshur, kam komunikuar, kam qarë, i kam bërë të gjitha si një njëri normal në rrethanat e izolimit dhe bashkëtesës me njerëz që nuk i kemi zgjedhur ne të rrim. Por ai nuk ka falendëruar Big Brother dhe Top Channel. Mos mba se val Juli ka një hatërmbetje?